arestohet dhe shpitari kryesor i superprocesit 14 shtatorit. Kështu në seancën e sotme të gjykit, ish ministri i rendit publik Perikli Teta u paraqit sot si dëshpitari i akuzës. Teta nuk pranoi të dëshmonte përpara një trupi gjykues i cili nuk ishte veshur me togën e zezë të gjyqtarit. Pas shumë debatesh, prokuroria nuk pranoi arsyen e dëshmitarit Teta dhe kërkoi në bazë të ligjit 251 arrestimin e dëshmitarit. Sipas prokurorëve, të cilët nuk pranuan të prononcohen, theksohet se ky është një vendim që bazohet në ligj. Por ky vendim duket se nuk është i drejtë për palën mbrojtëse, e cila shpjegon se ana ligjore vjet re më njëherë një mungesë kompetence nga prokurorët, të cilët duke shkelur në mënyrë flagrante ligjin urdhëruan arrestimin e dëshmitarit. Unë përcitoj ligjin, është neni 251, vepra konkrete, pra refuzimi për të dëshmuar, parashikon gjob ose heqje lirie deri në një vit. Në kushtet tilla, urdhrimi i arrestit në flagrant, siç e komunikoi prokurori në seancë, është totalisht i kundërligjshëm. Që nga momenti i arrestimit në sallën e gjyqit, ish ministri i rendit publik dhe një nga dëshmitarët kryesorë të procesit 14 shtatorit, ka qëndruar për rreth 6 orë në një nga sallat e gjykatës së Tiranës në pritje të zbatimit të vendimit të arrestit. Perikliteta u ka kërkuar punojësve të policisë zbatimin e vendimit të arrestit ose sjelljen e vendimit të lirimit të tij. Pas 6 orë qëndrimi në këtë gjykatë, ish ministri i rendit publik Perikliteta është shoqëruar nga policia në burgun 313 në Tiranë.